Ka momente që nuk përsëriten. Ka ditë që nuk janë si të tjerat. Ka çaste kur historia nuk shkruhet nga pushteti, por nga zemra një populli. 11 maj është një nga ato çaste. Nuk është thjesht një datë në kalendar, është dita kur ne shqiptarët kemi në dorë fatin tonë. Është dita kur nuk kemi më spektator të një tranzicioni pafund. Është dita kur nuk zgjedhim më të keqen më të vogël, por të mirën që na është mohuar. Është fundi një epoke që na ka lodhur, është fundi një tranzicioni që ka zgjatur sa një jetë e tërë. Është fundi i gënjeshtrave të bukura dhe fillimi i zbërtetës së dhimbshme, por shëruese. Është fundi një rotacioni midis atyre që ndajnë pushtetin me marrëveshje terta mes tyre. Çfarë është 11 maj për shqiptarët? Është dita kur për herë të parë mund të zgjedhim me dorën tonë, të djathtën për zhvillim. Ne nuk kemi produkt televizionesh. Nuk kemi krijesa të sondazheve. Jemi njerëz që kemi punuar, kemi bërë betejë, kemi duruar. Kemi mbrojtur ligjin kur ishte më thjesht të heshtje. Kemi refuzuar karrigen kur ajo vinte me çmimin e nështrimit. Kemi zgjedhur integritetin edhe kur ai të linte vetëm. Nuk kemi ulur në gjunjë për favore. Nuk kemi rrahur gjoksin në studio televizive. Nuk kemi shkelur mbi kundërshtarin për të fituar një karrige më shumë. Nuk kemi djegur, sharë, kërcënuar, fyer, banalizuar. Kemi ndërtuar me fjalë. Kemi folur me argument. Kemi qëndruar me dinjitet. Çfarë ofrojmë ne? 9 pika thelbësore për qytetarin. Stop babzis. Mbështetje pa kushte për drejtsinë dhe spaku. 2. Pa një orë të shkuarën nuk ka të ardhme. Prona të kthehet tek Zoti, të kompensohet me vlerën e tregut. Dëmshpërblim dinjitoz për të përndjekurit politik brenda 4 viteve. 3. Familja shqiptare rreth vatrës, kredi banese pa interes për çiftet e reja, bonus për fëmijën e dytë deri në 18 vjeç, 6 orë në ditë puna për gratë, pension minimal 30.000 lekë në muaj për gjyshrit. 4. Konkurrencë e lirë, ulje të çmimeve, takse shesht jo më shumë se 10%, zero detyrime fiskale për sipërmarrjen dhe profesionistët e lirë. 5. Prodhim bio made in Albania në Tryezë. Skem kreditimi direkte nga banka jashtë korrupsionit qeveritar. Me afat një vjeçar me interesa që paguan shteti deri në 1 miliard euro. 6. Një shtet me profesionist, jo me patronazhist. Rrisim pagat buxhetore me 25%. Qeveri e vogël me 10 ministri, 150 institucione. 7. Arsim për të rinjt dhe shëndetësi për të gjithë. 5% e buxhetit për arsimin, 5% e buxhetit për shëndetësinë. Shërbim shëndetësor me standarde. 8. Tjetosh pa frikë në Shqipëri. Krijojmë xhandarmërinë kombëtare dhe luftojmë krimin që çdo familje apo sipërmarrje të jetë e sigurt. Dhe 9. Demokraci me lista të hapura, fund listave të mbyllura, qytetarët të zgjedhin vetë përfaqësuesit e tyre, jo kryetarët e partive. Ne nuk premtojmë mrekulli imagjinare të 2030-s e përtej si sot Rama. Ne angazhohemi për mundësi reale për një jetë më të drejtë. Tani, në 11 maj, në Shqipërinë tonë. Kjo nuk bëhet vetëm. Ka vend për secilin nga ju. Të ngriheni. Të mos heshni më, të votoni, të ndëshkoni kastën që ju ka përdorur. Të mos u besoni më atyre që ju kanë mashtruar. Ndaj, të mos e kalojmë si një ditë pushimi. Të mos e lëmë vendin tonë në dorë të skeqës. Të mos zgjedhim më mes 2 mashtruesve. Të zgjedhim për herë të parë vërtetësinë, ndershmërinë, qëndrueshmërinë. 11 maj është ora e Shqipërisë. Zgjoje, zgjidhe, ndryshoje, sepse askush tjetër nuk do ta bëj për ty. Voto djathtas për zhvillim. Voto numri 9.